Po apo jo? Mes po apo jo? Me artin edhe me ato dilematike të lejta, ku kryesisht tash. Ne jemi në pritje të përgjigjes finale. Na gjend që kemi thonë edhe herave tjera ekipin kontingjentin e vendorëve që kemi dashur me përforcuar ala më shumë, edhe kemi identifikuar një prej lojtarëve më të mirë të kampionatit, që ka qenë Arti, po edhe kontingjentin e lojtarëve të huaj, sepse na edhe me këta që kanë qenë me një pjesë të prej tyre jemi në negociata për me vazhdu, e kemi folur edhe gjatë sezonit. Do të thonë, edhe njëri edhe tjetri janë në radarin, jo hadarin, radarin e Prishtinës. Në radarin e Prishtinës, radari i Prishtinës, kanë nënshkru, kanë me nënshkru, apo s'kanë nënshkru? Kanë me nënshkru. Kanë me nënshkru, sa përqen është e kryme kjo punë? 102.6. 102, do me thonë, falemderit e vërtetove. Okej, sa i përket...